në majtë të vitit 1955, Larry Mullick ishte një nga fëmijët e parë në zonën e qytetit të New Yorkut që bënte vaksinën. So I was 1955. Ishte viti 1955, maj i vitit 1955, dhe mua më përzgjodhën, nuk mbaj mend se si dhe pse, por unë u përzgjodha si një nga dy fëmijët që do të na bënin vaksinën e poliomielitit. Ishte sasia e parë e vaksinës që pritej prej kohësh, sepse poliomieliti ishte një epidemi e tmerrshme, veçanërisht për fëmijët e moshës sime, tregon doktor Mullick. And all I remember is the flashing constantly going on. Mbaj mend flashet e aparateve fotografike që më verbonin syt sepse kishin ardhur shumë gazetarë. Ishte diçka me shumë rëndësi, ashtu si edhe sot me vaksinën e koronavirusit. Mjeku thotë se tani është gati të bëj vaksinën e koronavirusit. Kështu ai mund të kthehet në punë si mjek, edhe pse jo me orar të plot. Unë bëra vaksinën e poliomielitit në një kohë kur mund të ishte edhe rrezikshme ta bëje, dhe ja ku jam 66 vjet më vonë, duke folur për atë kohë dhe për vaksinën tjetër. Dua ta marr sa më shpejt që të jetë e mundur, tha ai. Dozat e para të vaksinës për COVID-19-ën, të prodhuar nga Pfizer dhe partneri i saj gjerman BioNTech, shkuan për ekipet mjekësore të vijës së parë. Marica Benikes, infermiere urgjence në spitalin e Universitetit Rutgers të New Jersey, e mori vaksinën në ditëlindjen e saj të 56. 66 vjet më parë, Larry Mullick ishte mes fëmijëve që pritën me ceremoni sasitë e para të vaksinës, që shkarkoheshin nga avioni në qytetin e New Yorkut. Bashkë me të ishte edhe një vajzë me pateritës në këmbë. Ajo ishte prekur nga poliomieliti që në moshën 2 vjeçare. Mjeku i gjeti fotografitë e vjetra që i mbante në shtëpi dhe tha se do të ishte ide e mirë t'i bënte ato publike. I said, you know what, maybe... Thash me vete, ndoshta mund të bëj një të mirë, duke u treguar njerëzve se isha ndër të parët që mora një vaksinë eksperimentale, atë të poliomielitit, dhe të them se jam i gatshëm ta bëj përsëri me vaksinën e koronavirusit, nëse dikush ma jep të mundësi. Shpresoj që kjo vaksinë do të bëj të njëjtën gjë dhe do të zhduk të sëmundje të tmerrshme, tha doktor Mullick. Në kulmin e tij në vitet 1940 dhe 50, poliomieliti paralizonte ose vriste çdo vit mbi gjysmë milion njerëz në të gjithë botën.